Shakiri. E prisni që juftuam si trajner edhe që të regonim sukseset si futbolist? Jo, kjo ishte surpriza. Mirë. Pak më vonë ndjekim edhe editorialin e Besnik Dizdarit, ai sot do të merret më shumë me shifrat, por do të merremi pak me Moviolën edhe pse Shaqiri e cilësoi si një arbitrim shumë korrekt ndeshjen midis Kukës dhe Partizanit, por ka disa raste të diskutueshme që ti shohim së bashku me të ftuarit. Shohim rastin e parë, është një ndërhyrje e peçë në dëm të Cuculit me bryl që mund të ndëshkohej me të verdh. Gëzdari. Po. Duhet ndëshkuar me të verdh. Po. Cana? Mendoj se po, sepse bryli është i hapur edhe në dy luftime çdo hapje bryli është faull dhe ndëshkim me karton e verdh. Muça, edhe ju s'keni dyshim, ë? Fakti që po e japim këtë ndërhyrje është sepse është marrë edhe një karton i kuq nga kapiteni i Skënderbeut Bledi Shkëmbi pikërisht për një ndërhyrje të tillë, kështu që të flasim pak më vonë edhe për standardet e gjyqtarëve nga njëra ndeshje në tjetrën. Shkojmë tek një tjetër rast, siç ishte kartoni i kuq që mori Idi Bafa. Pra ka realizuar një ndërhyrje të rrezikshme. Në fillim gjyqtari shkon me karton të verdh në dorë, pastaj e ndryshon. Ky është rasti, gëzdari. Grand është. Unë mendoj që edhe normal, edhe kartoni kuq vlen. Megjithse, shikoj, këmba është ja, kjo veprimi i dytë për mua është më i rëndë se sa i pari. Si pari mund të jetë pa qëllim, domethënë ka menuar që po e kap dhe po kështu un them që është kartoni kuq i drejtë. Sefa? I drejtë më mendoj, kartoni kuq. Kartoni kuq. Ngritje take. Mirë. Kemi dhe një tjetër rast përsëri në këtë ndeshje. Kjo është 2-3 minuta pasi u mor kartoni kuq, është një tjetër ndërhyrje ndaj Trashit, kam përshtypje. Shameti ndaj Trashit. Canaj, mund të jepe karton në këtë momente? Është një veprim që është ndëshkushëm. Nuk e di, mu më duket një moment i cili mund të ishte ndëshkuar dhe më rëndë. Duhet ishte ndëshkuar edhe më rëndë. Muça? Se është brenda zonës. Është limitet e kartonit kuq. Se është me qëllim. Është me qëllim. Është me qëllim. Gëzdari? Jam dakord me dy paraforcë. Ok, pra kemi dy kartona të padhënë. Vështirë, brenda zonës. Ok. Mirë, këto janë rastet në këtë ndeshje, ndërkohë përpara se të kalojmë tek kronika e Tiranës, do ndjekim edhe pak një hapësirë të shkurtër publicitare, por dëshiroj t'ju kujtoj edhe një herë faqen tonë zyrtare në rrjetet social Facebook, rubrika sportive në Radio Televizionin Shqiptar, mund të lini aty komentet tuaj apo edhe pyetje për të ftuarit tan, dhe më pas do të kemi mundësi edhe të ndjekim editorialin e gazetarit mirënjohur Besnik Dizdari që këtë herë është marr pak me shifrat. Ndjekim një hapësirë publicitare dhe kthehemi në studio.